Mashtrimet s'kan të sosur. PD demaskon propagandën e kryeministrit Edi Rama për Spitalin Rajonal të Elbasanit. Sipas deputetit Luciano Boçi, investimi në kirurgji u bë në vitin 2013. Gjatë kohës që ministër ishte Halim Kosova. Boçi nuk ndalet, ndërsa shkruan se kirurgjisë së vjetër i është lyer vetëm një pjesë ballore ashtu si dhe pediatrisë. Në kuadër të promovimit të investimeve qeverisë, kryeministri Edi Rama publikoi një video të Spitalit Rajonal të Elbasanit, e cila sipas tij ka pësuar një transformim total. As bëhet fjalë që kush na shan e na mallkon për spitalet, një arsye dhe e ka. Por ama, si kur të mos harojmë fare se nga unisëm vetëm 4 vjetë e gjysëm më parë, nuk do t'ishte keqë, si thoni. Dhe pastaj flasim sa të duam për çfarë ende mungon e përsa shumë akoma kemi për të bërë. Ka theksuar kryeministri. Ka kaluar shumë kohë erdhi dhe reagimi i deputetit të Partisë Demokratike Luciano Boçi, që i cilësoi mashtrime deklaratat e zotit Rama, ndërsa shton se kryeministri postoi një video mashtrim. Sipas Boçit, investimi në kirurgji u bë në vitin 2013, gjatë kohës që ministër ishte Halim Kosova. Boçi nuk ndalet, ndërsa shkruan se kirurgjisë së vjetër i është lyer vetëm pjesa ballore, ashtu si dhe pediatrisë.